Mirëmbrëma gjithë dhe të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Repolitix në këtë të njëjtën në mbrëmje ku do të vijojnë mbedhemi tek aktualiteti dhe duket se tashmë do të krahas betejës madhe mes Bashës dhe Berishës, do të kemi edhe një fokus të rëndësishëm për qytetarët ose të paktën kështu duket në një pamje të parë. Pra, fokusi do të jetë edhe tek ajo që është gara, që në fund fundit është simboli i çdo demokracie. Në 6 mars, tashmë s'ka më dilema, do të kemi garë mes disa partive, disa subjekte apo edhe kandidatëve të pavarur, do të shohim se si do të evoluojnë ngjarjet për 6 bashki. Janë 6 bashki të cilat prej kohësh nuk kanë një, le të themi, një kryetar bashkie për shkak se presidenti nuk pranonte të dekretonte një datë. Më në fund, presidenti pas gjykatës kushtetuese është bindur se duhet të çonte në garë këto 6 bashki, të cilat prej kohësh nuk kishin pra, për arsye nga më ndryshme, nuk kishin një kryetar bashkie. Ndërkohë duket se grupi që mbështet Berishën është disa hapat më para përsa i përket asaj çfarë po ndodh me garën, sepse kanë filluar të paraqesin dhe emrat e parë për kandidat. Ndërkohë duket pas Lulzim Basha. Por 6 marsi dhe këtu do të diskutojmë, a do të jetë një garë për bashkit, një garë qytetare? Në fund fundit zgjedhjet janë për qytetarët, për bashkitë, apo do të jetë më tepër një pjesë, një etap tjetër e luftës Basha-Berisha. Para se të nisim me prezantimin e të ftuarve, do ta nisim me ato që ka qenë zhvillimi më kryesor i ditës ku sot kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë në Kurbin dhe ka zhvilluar takimin e tij Kurbini njihet një nga zonat më le të themi tradicionale të Partisë Demokratike dhe me sa duket Basha në vazhdim e takimeve me bazën, po tenton të shoh mbështetjen që ai ka në këto zona që janë bastionet të Partisë Demokratike. Shohim kronikën dhe më njëherë me prezantimin e të ftuarve. Traditën e pritjes së kryedemokratit me protesta, mbështetësit e Sali Berishës nuk e vijuan dot në Kurbin, aty ku Lulzim Basha mbajti takimin e radhës. Por ndonë se protesta nuk u zhvillua për shkak të pjesëmarrjes së ulët, incidentet nuk munguan. Një mbështetës i Sali Berishës ofendoi kreun e PD, çka ngjalli indignatën e simpatizantëve të Bashës, që tentuan ta largonin, e menjëherë shmiqte ndërhyrja e policisë, e cila shoqëroi personin që tentoi të prishte takimin. Me tonet e ashpra kreu i PD i kujtoi Sali Berishës se ka kaluar vijën e kuqe, ndërsa një ultimatum u dha atyre që e ndjekin hiç kryeministrin në rrugën e përçarjes së partisë. Se ata e kanë kaluar vijën e kuqe. Vija kuqe është dhuna. Dhuna në familjen tonë politike nuk ka vend. Ajo vije kuqe kur kalohet, pastaj ka dy rrugë. Ose lemt na shkatroj, ose marrin vendimet siç i mori Partia Demokratike. Një grush njerëzish janë këta. Që asë njerë si kanë bërë logaritë për Partinë Demokratike, për demokratët dhe me demokratët, por vetëm me xhepat e tyre. Atyre pas një dilemë do t'i themi ndalë ose jashtë. Basha tha se ndërkombëtarët e kanë dhënë qartë mbështetjen e tyre ndaj PD. Keni dëgjuar qartë mesazhet aleatëve tanë. Nuk kanë nevojë për përkthim. Nuk kanë nevojë për t'i rrotullu. Apo për të parë filxhanin e kafes. Duan që shqiptarët të zgjedhin të ardhmen. Turin e takimeve me bazën të nisur në ditët e fundit të 2021-shit, pas dibrës fjerit e Kurbinit, Basha pritet ta ndalë në fundjavë në Durrës, aty ku shumë shpejt e pret një garë re elektorale. Kjo ka qenë ajo çfarë ka bërë Basha, ndërkohë Berisha nuk ka patur ndonjë aktivitet të veçantë sot, siç thash, grupi i rithemelimit të PD-s po merret me kandidaturat me atë që e cilëson si garë të primareve në Partinë Demokratike. Deri tani po qarkullojnë disa emra për bashkinë e Lushnjës ku do të ketë votim në datën 6 mars. Nisim njëherë me prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Azgan Haklej. Mirëmbrëma, mirëserdhe zoti Haklej. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Keni qenë sot në Kurbin dhe duket sikur jeni njeriu më i afërt i Bashës për momentin, të paktën në të gjitha takimet. Pse? Ka nevojë Basha për forcën e Azgan Haklejt në raport me Berishën apo ka nevojë për çfarë Basha? Jo, unë jam një nga njerëzit që jam pranë Bashës. E kam shoqëruar edhe në Thirr, edhe në Kurbin. Po. Kam pas një ftesë nga organizatorët e Kurbinit, po, edhe të Thirrit. Kështu që i kam qenë, do të jem edhe në Durrës. Mbrëmë isha në një studio, ftova edhe demokratët e Kurbinit, po, që të bënin një rezervonin një pritje
madhështore, zotit Basha, unë madhështore do ta quaj. Pse madhështore? Po se s'ka, nuk ishte asnjë incident, sepse një incident. Pra rastet kur s'ka incidenta ju quajnë madhështore, kur ka shumë numra, zoti. Po pse shumë numra kishte? Është një sallë të mbushur, aq sa janë brenda janë dhe jashtë. Po. Unë isha vetë aty, isha dëshmitar okular, pamore dëgjimor. Po. Ishte një pjesëmarrje jashtëzakonshme e qytetarëve të Kurbinit, e duhet u shprehën një vendim më të thellë për pjesëmarrjen, për qytetarinë që treguan. Kishte disa fjalime me mesazhe shumë të qarta. Po. Në sallë, përveç fjalës së kryetarit zotit Basha. Dhe s'kishte asnjë incident. Ishte një njeri që ishte i rënduar nga alkooli. Bëj një incident vogël edhe mediat s'kishin pse ta. Pra mund të themi sot që sipas kushtimit tuaj, demokratët e Kurbinit janë me Bashën? Po sigurisht. Dhe njerëzit po ndërgjegjësohen që anti-mitingu nuk të çon asgjë kundi. Se kemi pa anti-miting këtu tek RTSH-ja ku ishte kryetari i Partisë Demokratike në takim me gratë. Të njësia numër 7, ishte një numër i vogël njerëzish, të cilët ishin me vezë, me gurë. Që goditën po. Që u përpoqën është një marsh i shëmtuar, domethënë kështu ka ndodhur vetëm vitet 90 me vullnetarët e Enver Hoxhës. Okej, prezantoj edhe tre kolegët e tjerë, Arsen Rusa, mi mbrëmë mirëserdhe. Arsen, Flogert Muça, mi mbrëmë mirëserdhe. Flogert, si dhe Pano Soku nga Nisma Thurje, menjëherë Pano një shumë shkruaj një batutë. Do merrni pjesë në këtë zgjedhje apo është çështje që shumë e vogël për ju? Shumë jo, është shpejt. Është kërkon energji, ose është zhurmë shumë e madhe që s'doni të përfshiheni. Po, kosto përfitimi në këto zgjedhje, domethënë për një parti të për masave tona, nuk kanë në peshorja nga krahu i pjesëmarrjes në zgjedhje. Natyrisht ne do të bëhemi gati për 2023-in. Po. Ku do të vim me platforma të qarta. Dhe për atë jemi duke punuar për momentin, ndërsa në këto zgjedhje. Këto zgjedhje, pyetja që unë kam ngritur për emisionin është, janë garë për qytetarët, apo është garë mes Bashës dhe Berishës këto 6 marsi? Se besoj se përjashtoj njëra tjetër, nuk e di. Janë vetëm një sekundë. Do të thënë, nuk e shof, le të themi që nga prizmi qytetar, nga prizmi tim si Pano, që nuk kam lidhje me Partinë Demokratike, nuk po. Më intereson, do të thënë, ata e kanë partinë e tyre, ta zgjidhin vetë, ta zgjidhin vetë atë çështje. Është për qytetin. Është për njerëzit e qytetit. Po pikërisht pra, kryetari i ri i Bashkisë së Durrësit për shembull. Duke qenë se supozojmë që do fitohet nga PD-ja ose nga grupi i rithemelimit. Po. Ky njeri s'mund të bëjë asgjë. Jo, pikërisht pra, këtu e kam pyetjen. Ky njeri që ka majorancën e PS-s, Këshillin Bashkiak tërësisht PS-s, është pothuajse inekzistent si një aktor që mund të bëjë ndryshoj diçka tek qyteti. Pra, më tepër mund të jetë një shenjë. Këtu është tema, është një shenjë që do të tregoj. Nuk dua që ta diminuoj. Na nën peshorja nga Berisha dhe Basha apo jo? Po, dua, nuk dua ta diminuoj. Pra, e heqim pjesën e Berishës dhe Bashës sepse është pa Partia Demokratike do të zgjedhin vetë, është për interesin e anëtarëve të Partisë Demokratike, ata kanë votuesit e tyre, kanë ato strukturat e tyre, kanë garën e tyre aty brenda, që është një çështje ju takon aty. Nuk dua ta diminuoj rolin e kryetarit të bashkisë edhe për një vit. Po. Pse? Sepse, domethënë nuk dua që të jap këtë spunton që njerëzit fillojnë mendojnë tani që shikoj se këto zgjedhje janë kot. Po e qartë. Këto bëhen kot, jo. Ka një rol sensitiv, ka një rol domethënës. Kryetari i bashkisë është organ kushtetues i përmendur në kushtetut si i tillë dhe ka një rol kushtetues që duhet ta luaj dhe gjithë secili që do të shkojë aty do të shkojë i përgatitur. Që ka një barë kushtetuese që do mbaj për sipër për ta çuar përpara punë të bashkisë. Nuk ka rëndësi Këshilli është i PS-s, i PD-s, i LSI-s, i PR-s, PV-s, PN-s. Nuk ka rëndësi fare. Qyteti është qytet. Punët e qytetit janë punët e qytetit. Politika është për një anë pastaj. Kur vjen zgjedhje kemi politikë. Çdo kush i shkon aty që ka rëndësi 6 masë. Patjetër që ka, po patjetër që ka rëndësi. Për atë vit që do të jetë kryetar bashkisë, patjetër që ka rëndësi. Okay. Dhe kushdo që shkon aty duhet të jetë serioz. Mirë, dakor, para se të flasim për politikë, kemi një moment zoti Akle që ka bërë përshtypje dhe kolegëve gazetar, të paktën eskorta që shoqëronte Bashën në Kurbin ose masat e sigurisë për të cilat do të flasim pak minuta, duket sikur janë të shtuara. Është e vërtetë kjo apo jo? Jo, s'pak. Ndërkohë shohim pak pamjet që ne kemi përzgjedhur, ju lutem regjis, pamë mbulim ku duket sikur ka dhe pastaj është folur edhe për pranitë të makinave të blinduara? Jo. Në meqenëse ju keni qenë sot. Unë isha aty. Po. Policia ishte korrekte. Kishe marrë gjithçka situatën në kontroll. Simpatizantë të Partisë Demokratike kanë shoqëruar zotin Basha. Kaq. I kemi pamë në lutëm regjis? Masat shtesë, ka si masë shtesë, ato Garda Republikës, atë sa i është caktuar me vendim të qeverisë, ato ishin. Edhe shoqërusit që i shoqërojnë gjithmonë. Po. Arsen, ka diçka këtu të një element? I vetëmi detaj cili
paktën edhe referuasat zotit Haklaj që nuk është në vendime qeverisë shqiptare dhe të gardës, nuk ka se si kryetari opozitës të mbaj makinë me fenelina. Ja ku janë pamjet. Edhe pak me efekte, lutem, qofse janë. Dhe nëse ky ka këto fenelina të lishme, le të kjo makinë do fillet që është e blinduar zotë. Kryetarin e Partisë Demokratike e ka shoqëruar policia. Në ky ato dy forestrata, dy Range Rover. Makinave është makina policisë. Po, është makina policisë, po dy Range Rover, një është që zbret zoti Basha dhe tani një kryetar opozite që shkon me makina fenelina, fenelina policisë. Zoti Basha ka dy makina. Po, po. Po, zbret nga Range Rover. Dhe po, nga Range Rover dhe në kryet makinave të zotit Basha nuk ka vendim qeverie për ta mbrojtur nga garda, nuk ka kryetari opozitës makinë me fenelina. Jo, ka vendim nga, për ta mbrojtur nga garda Republikës. Po, po, jo makinë me fenelina. Janë institucionet kushtetuese. Janë institucionet kushtetuese. Po. Dhe sigurisht dhe udhëheqja e opozitës ka të njëjtin status si ka kryetari i gjykatës, prokurori etj. Nëse nuk ka, edhe kryeministri nuk e ka makinën me fenelina. Si ka policinë përpara, po jo makinë me fenelina. Si makinë me fenelina për ajo shifrë. Po, ku ti ditë çfarë makine është ajo? Ajo është makina nga zbret zoti Basha, Range Rover që përdor kaq afër 2 vite. Po pra, makina po s'ka fenelinë, makina zoti. Si s'ka fenelinë, ja ta plejojmë edhe. Edhe një pamje lutem. Të dy Range Rover ti ke me fenelinë. Ke më qartë tu, po? Jo kjo, jo. Është një pamje tjetër se këtu është kurfutet. Kur zoti Hakan? Ja, fenelina, fenelina. Ku është kjo? Kjo para nuk ishte. Nuk ishte, nuk ishte. Para se para si ditë. Kan dy. Kan të dy. Ku kanë? Ku kanë? Është makina policisë. Edhe jo, është makina policisë. Ajo është makina policisë. E kanë radiatori kur kanë. Jo, kjo, jo kjo se kjo është për stradë tjetër. Ja, ja, po. Vetëm më na i bëj çik. Arse nuk do të bëj dallim për publikun, çdo më thon makinë me fenelinë. Makinë me fenelinë, makinë me fenelinë do të thotë. Makinat kanë fenelinë. Ajo është simboli i cili përdor në mënyrë ekskluzive policia e shtetit. Po. Fenelina, kuqe blu është ekskluzive policisë së shtetit. Po. Që do të thotë tani Basha ka është në kërcënimin e një rreziku që shëtit me këtë makinë apo jo? Unë nuk e di se çfarë kërcënimi mund të ketë, edhe nëse ka kërcënime mbron garda, nuk e mbron fenelinat. Ajo është një gest. Pse me ajo është një gjest në shkelje të ligjit. Me tet nuk ishte kërcënim zoti Basha. Si? Me tet. Kishte gardën e mbrojtit gardën. Nuk ishte kërcënim. Ai se mbrojtit. A keni parë pamjen në balkonin? A keni parë pamjen? Po i kam parë. Në balkonin e zotit Basha. Po fenelina çfarë tregon? Personin me thikë dorë. Po e kam parë, do priste litarin. Po pse do priste litarin? Do prist për tej banderolën. Po pse do priste litarin të zyra tek drejtarja e zyrës së sekretarit të opozitës? Do të Bashën me thik? Po për çfarë ishte aty? Nuk e lën te garda herë, nuk e lën te garda. Zoti Haglaj ka diçka që ai është diskutim tjetër, diskutimi është këtu, diskutimi është këtu. Ky zbret në terren me fenelina policie. Ose edhe krye polici nuk zbret me fenelina policie. Gjithsesi e ka zgjedh vet për imazh është puna vet. Le ta mbaj. Mund ta sqaroj pak ka diçka që e kërcënon Lulzim Bashën si lider i opozitës? Sigurisht, nuk më takon mua të as ta them, as nuk kam informacion që e kërcënon zotin Bashën. Duke parë klimën, ju e njihni mirë klimën. Pala tjetër mund të jetë një kërcënim për zotin Bashën. Zoti Basha është duke shëtitur në kamp. Ka zbritur në fund qytetit. Ka hyrë në sallën e Pallatit të Kulturës, ka zbritur përsëri në kamp, ka konsumuar një kafe diku në periferi të qytetit, dhe për shkak sepse ka patur edhe një fatkesi në familje, ka qëndruar jo shumë gjatë, por i ka respektuar ata që ishin pjesëmarrës me një kafe, sepse ka humbur dhe vjerrin, babain e gruas, dhe është kthyer në Tiranë. Është ka vdekur vjerri i zotit Bashë. Po, prandaj edhe ka qenë edhe, domethënë, Për te emision shprehim dhe në emër të emisionit pikrisht mushëllime familjes Basha. Do të thonë ai, pavarësisht se kishte humur njëri në afërt, babain e gruas, erdhi në takim me demokratët e Laçit, konsumoi edhe një kafe dhe u kthyn në Tiranë pranë familjes. Mirë, sa i përket makinës venduar që pretendohet, unë nuk e di, po nëse makina ka targa. S'ka makina pa targa. Jo, pastaj zoti Basha është bërë nga rengji, nuk është se bërë nga makina e blindumë. Aty është policia e shtetit. Makine kryetarit opozitës me fenelina. Jo, s'është normale, jo. Aty është policia e shtetit. Nuk e heq, policia ka detyrë tjetër. Por ka detyrë tjetër targa pa targa. Ka detyrë tjetër, por dy forestradat që përdor prej kohësh, jo sot, dy forestradat i përdor prej kohësh. Me fenelina, të paktën këtu në Tiranë nuk ja kemi parë me fenelina. Nëse ky zbret rrethe me fenelina policie, Që do të thotë? Okej, Floger, për të mbyllur këtë debat, do flasim për politikë. Imazh jo i këndshëm, ja kaq. Ka diçka këtu për të thënë apo është policaj? Jo, në fakt
mua përdorimi i imazheve të policisë është shkelje ligjore. Vetëm një sekond, më thon nga Ministria e Brendshme që për sa kohë shoqëron garda ai duhet i ketë fenelinat. Ai duhet i ketë, okay. No. Si duhet i ketë? Duhet i ketë makina shoqëruese, jo makina edhe makina atit. Kështu më thon të paktën. Okay, jo, prandaj të falenderoj që e sqaroj. Kjo është një zgjidhje zyrtare. Kjo është një zgjidhje zyrtare, më sa duket. Po. Ja, edhe përgjigjja është zyrtare. Jo, dakor. Jo, më jo, është një element gazetarësi. Edhe përgjigjja është zyrtare. Patjetër. Mos jelemi pengu. Burim nga Ministria e Brendshme okay. Thotë që mos jelemi pengu. Në rastin e kur je me mbrojtje nga garda do të jetë dakord. E te kalojmë, kthehemi tek ajo që ngriti Panon Soku me drejtë, unë mendoj që kjo është një garë më shumë për treguar kush është e ka forcën tek e djatha, Basha dhe Berisha, sepse edhe vetë Rama është treguar indiferent. Ju si mendoni zoti Aglaj? Po unë thash në fillim që këto bashki ku organizohen zgjedhjet për kryetar, e kanë këshillin e zgjedhur, në majorancë është Partia Socialiste. Zgjedhet një kryetar, unë e shoh në një këndvështrim krejt tjetër, sigurisht që presidenti i Republikës ka shfrytzuar hapësirën kushtetuese, e ka zgjedhur këtë datë 6 marsi, afron në 2 marsin e kaluar, ku presidenti pati një mbështetje masive popullore. Po zgjidhet edhe 27 marsi, njësoj ishte 27 shkurtin, fal. Po një mbështetje masive. Paktën kështu tha. Ajo ishte më afër 2 marsit. Kështu tha edhe presidenti. Po. Pas disa kohësh presidenti kthehet tek partia që ka themeluar, partia e LSI-s. Unë mendoj që ai po i shërben LSI-s dhe bashkohet drejt krijimit të një poli të tretë, paktën kështu un ka deklaruar edhe zoti Genspollo, se do të krijojmë një front të gjerë opozitar, që un do ta quaj poli i tretë. Arsia është kjo se ju that grupi themelimit nuk ka drejt dhe nuk i certifikon dot kandidatet vetë në Komisionin Qendror Zgjedhor. Po nëse si nën siglën e PD-s, ndoshta jo, po si të pavarur po. Nën siglën e PD-s, po. Nën siglën e PD-s e kemi sqaruar me juristë është e pamundur, po. Nën siglën e PD-s është krejtësisht e pamundur. Se s'ka skuadër. Atëherë nuk ka një betejë të zotit Basha me zotin Berisha, sepse Partia Demokratike e ka të zgjidhur problemin. Partia Demokratike del me kandidatet e saj i certifikon në Komisionin Qendror Zgjedhje. Pastaj partia Komisioni i Rithemelimit, partitë të tjera të gjatha do të përpiqen të edhe ato të luajnë për vete. Unë mendoj që zoti Berisha do të zgjedhë një formulë për të fshehur pjesëmarrjen apo mbështetjen që do të ketë, do të bëjë këtë polin e tretë që do interesojë LSI-s më vonë. Sepse poli i tretë çfarë në përbërje kë do ketë? LSI-n më duket ka bërë një deklaratë dhe Agron Duka se po, ka thënë që ka marrë një ofertë, ka bërë zoti Berisha, ndoshta do të jetë zoti Nart Noka, do të jetë një Ky poli i tretë, po thoni ju, do jetë në funksion të LSI-s? Absolutisht, në funksion të LSI-s. Çdo më thon, pra Berisha do ishte i gatshëm t'ia lindë mbështetjen e tij në dorë Ilir Meta? Berisha do luaj për vete e Ilir Meta do luaj për vete. Si do luaj Berisha për vete? Sapo e thash? Berishës nuk i intereson tani sa vota merr kandidati i Përbashkët apo kandidati i pavarur i mbështetur nga këto grupe të tjera. Sepse ashtu i del mbështetja reale që do të thonë sepse deri tani ka thënë kam një mbështetje masive, po i bie mbështetja. Sepse deri tani ata thanë që Basha nuk ka mbështetjen bazë, apo jo. Po. Unë isha vetë në Vir, isha në Lezhë, në Kulbin dhe kishte një mbështetje shumë të madhe qytetare. Atë sa ishin brenda, ishin edhe jashtë. Dhe nuk ishin të krejt qarkut, po ishin vetëm të zonave ku ishte aty. Pastaj Berisha marrë një takim në Shkodër. Ishte një takim që ishte. Edhe ai kishte mbështetje. Po ishin të gjithë punëqit e Bashkisë së Shkodrës, njëherë 1500 punëqës ka Bashkia e Shkodrës. Me sa diun, e pothuajse të gjithë ishin aty. Ishte edhe mbështetje LSI-s. Ndemi është mbështetje e lëvizjes Berishës. Si po ishte aty dhe majtë edhe fjalim. Po. Okej. Okay. Kështu që nuk është tregues Shkodra, edhe Basha do shkojnë në Shkodër, do ta shohim pastaj se mbështetja do të ketë Basha. Pano, ma bën dot konfigurimin e ri politik në këto zgjedhje, do kemi kandidatet e Ramës, kandidatet e Bashës dhe kandidatet e Lëvizjes Berishës, apo do ketë një betej mes palësh kush do çoj kandidat me siglën e PD-s? Jo, se besoj. Unë besoj se nga pikpamja juridike është e sqaruar ajo që nuk ka, do të them, aktualisht nuk ka mundësi juridike për ta bërë, por unë besoj se do të ketë përballje mes kandidatësh, kandidatët që do të vinë nga burime ndryshme, pra do ketë Partia Demokratike, zyrtarja, do të ketë grupi i rithemelimit bashkë me këtë polin, bashkë me këto partitë tjera që janë shprehur mbështetëse. Do të gare hapur, vote hapur që në fund fare nuk është se i bën keq edhe Partisë Demokratike, për ta kuptuar më në fund sepse do të krijojë edhe këtë për, domethënë, e para do ravizoj situatën një herë. Se duhet të kuptojmë një gjë, pse erdhëm në këtë pikë? Se është në rastet e ralla që un flas për PD. Po. Pse erdhëm në këtë pikë?
Sepse këtu demokracia funksionon si en me presion. Tom. Po është tipe, është tipe, është tipe shpërthem. Këtu tani demokracinë po do institucioni. Kush është tipi? Bash apo Berisha? Jo, jo, shiko. Berisha ka krijuar berishizmin. Berishizmi është me nam. Domethënë është mban mend në zgjedhjet e 2025 prill, ajo që ne sillim gjithkohon ishte berishizmi si koncept politik, si filozofi politike. Zoti Basha është sot një ndër ekzekutorët e berishizmit. Po, bashkë me Zotin Rama. Zoti Rama sot e ka perfeksionuar berishizmin. Në Partinë Socialiste s'bëhet llaf të diskutosh ti për janë për bira këto, jo gara, jo vota, jo, jo këto janë aty. Po. Ai e ka marrë berishizmin e ka çunë në një stad tjetër. Edhe Zoti Basha e ka bërë të njëjtën gjë. Po e bën të njëjtën gjë. Por pas 9 shtatorit a shkoput Basha ka berishizmin apo jo? Pas 9 shtatorit se dim akoma. Po. Pra duhet të kalojnë ca ujë që të shohim se si do shkojë Basha. Kjo gar do tregoj të paktën në mënyrë indirekte peshën e votës në parti, që është shumë e rëndësishme. Por të pas sa e ka peshën reale gjithë secili. Që nesër dej kur të diskutohet për demokratët e kam hallin, sepse nuk e kam hallin as te Berisha as te Basha, do të duan ata. Po demokratët të dinë të kenë një pasqyrë përpara për të pasë kush kë partia e tyre mbështet. Po, e kupton? Pavarësisht se kush do ishte dëshira ime si pano që jam nga jashtë. Demokratët duhet ta zgjedhin vet dhe do ta zgjedhin vet. Dhe 6 marsi, mirë thash, është një test për demokratët. Është vërtet që është një test për demokratët. Çliron pak demokracisë të shtypur të mbajtur presion. 30 vjet te ka parti. 30 vjet nga ajo. Na parti 30 vjet ka. Po. Kishe diçka për ta? Jo, s'ka problem. Vazhdoj. Kishe diçka te kjo, vetëm pyetja është shumë e rëndësishme për publikun dhe besoj për gjithë ata që e ndjekin politikën. A shkëputur? Ju shtruat një A shkëputur Basha nga berishizmi në 9 shtator? Me vendim. Si me vendim? Po me vendim të kuvendit. Me mentalitet themi se me vendim. Jo, jo nga Berisha. Nga berishizmi po flasim. Se për shkakun unë do t'jam një fakt për shkakun që mua si gazetar dhe si qytetar nuk më pëlqeu. Po. Ai zgjodhi kryetaren e re të Këshillit Kombëtar dhe pagar atë. Si pagar? Pagar, s'kishte gar. Madje më thonë që nuk ka qenë as tu fare zonja Sakja kur është votuar. S'ka qenë në Shqipëri. Si s'ka qenë zonja. Nuk e di, më burime nga brenda Këshillit ka thënë që s'është aty. S'ka qenë aty. Ç'është ky diversion tani për s'është? Po bëj diversion, po mirë, e lëm këtë. Zonja Sakja u zgjodh pagar. Kjo është kredi pa vërtet. A u zgjodh pagar zoti? E di si është kjo? Zoti Hagle, a u zgjodh pagar? E di si është kjo? Po. Është si vllaznia muslimane në Selit Pedas. Berisha tha, ty ka një grup terrorist, një vllazni musliman nga Tetova. E beson ti këtë? Jo, nuk po e besoj këtë. Por po them, fakti që zonja Sakja u zgjodh pagar, dhe Berisha u përpoq si 8 janarin ta shëjtërojë, ta quajë si luftë për shlimin e tempullit të demokracisë, domethënë nga vllaznia muslimane dhe këta ishin kalorësit e Krishtit, apo jo. Berisha Mesia duke shliruar me matrapid me hekura, me shkall, ato skena vetëm me sjetë e kemi parë. Para mureve të Romës, Konstantinopolis, nga kur me të pushtu si pushtoj Konstantinopolis, apo jo? Pa. Skena të të mërshme ato. Po, të ja, të kemi shkall, me shkall të mure të kriministis. Jo, kemi pala antitank të mure të kriministis. Këtë gjithë tjetër. Jo, në mesjet. Këtë gjithë tjetër. Dhe më thënë, aty mund t'ishte një kasapan e vërtet. Kemi pala dhe Molotov. Mund t'ishte një kasapan e vërtet, unë sigurisht që duhet të shprehem një orientime më të thellë atyre burrave e grave, atyre gjemëve dhe vajzave që ishin atë natë në selinë e Partisë Demokratike. Ka të gjithë skena të rëndësishme, të rënditëse, shumë dramatike. Me që e hapës të mua besë të jake. Jo, është i hapër, sepse do të vim të pytë, do të vim pësaj të këtë, do të vim të këpytja. Do të thënë, se thoni PD-ja zyrtare e PD-ja e rithemelimit. Me datën 8, ka ndodhë demarkacioni nëse quët, apo segregacioni, absolutisht Berish, e Bashës, e pakthishme, ata e në përjashtuar, ata që kanë sulmuar partinë demokratike dhe nuk mund të votojnë shqiptarë dashin. Jo dashehun, pa dashin këshu. Dashin e dashin, hekrujt, po. Si në filmat me Herkull, me godit me dash. E gjitha, një pyet e kam. Pse duhet të vinin njerëz nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut për të mbrojtur Lulë Bashë? Ishte një, ku shë mbrojtje? Unë isha, ku kishte njerëz? A janë të arrestuar, Arsena? U arrestuan atë ditë njerëz që kishin nga Kosova? U arrestuan 34 persona, u lirun 34. Dakor, a ishin disa një pjesë të tyre nga Kosova? Pra si fakt, nuk e mohojmë dot. Kush e mërë? Se duhet vinë këta njerëz nga Kosova? Nuk arrestuan selit partijës demokratike.
Nuk ka arrestuar në Selit. Nuk ishin Selit ta. Nuk ishin, nuk ka arrestuar në Selit partizan. Ata që janë arrestuar nga. Nuk ka arrestuar në Selit partizan. Njerëzit e Bashkisë thashë, nga që janë në Selit apo jo? Jo, ata të Kosovës me mbiemër dervishi mos. Po nuk ka arrestuar në Selit. Ata janë mbështetësit e Berishës sipas prokurorisë. Absolutisht. Ata nuk kanë qenë Bashës. Ata që kanë qenë Selit kanë dal pa. Kanë ikur pa u arrestuar. Kanë ikur pa u arrestuar. Edhe një herë. Në Selit policia dhe prokuroria ka qenë mjaft korrekte. Policia ka bërë kontrolin fizik të çdo personi që ka qenë në selinë e Partisë Demokratike. Po s'mendon kështu Gazbardi, pra se thotë na kanë kontrolluar zyrat pa autorizim. Prokuroria ka kontrolluar, a sa kam parë unë, si kam parë gjithë ato, Gazbardi përgjigjet zyrtarisht, unë përgjigjna zyrtarisht. Unë përgjigjna ato që kam parë. Prokuroria ka qenë shumë korrekte, çdo person që ka qenë brenda ka dërzuar kartën e identitetit, numrin e telefonit dhe çdo person që ka dalë jashtë është kontrolluar fizikisht nga policia. Por kanë ka patur njerëz të ardhur nga Kosova për të mbrojtur Bashën apo jo? Absolutisht jo. Okay. As nga Kosova, as nga Maqedonia. As nga Maqedonia. Se kjo ka qenë ishte ndryshe një habi e madhe, pse duhet vinë njerëz andej për te kufir? Ka qenë herë ka qenë garda e Republikës së Shqipërisë. Garda sigurisht, kishte me drejtën e vet. Ishte njerëz të ardhur nga tani, të shërojmë edhe një gjë. Po. Se kanë dalë disa pamje që ja na qelluan, na goditën nga brenda jashtë. E para, jeta ishte shejt, e ke të drejtë ta mbrosh jetën tënde, familjen tënde, e pronën tënde. Partia Demokratike është prona e të gjithëve. Dhe njeriu në një moment sulmi mund të mbrohet me mjete rrethanore. Tani kanë abuzuar edhe me shkopit. Shkopit i kanë hedhë dëmësuesit me atë flamurin që kishin jo shkopin e flamurit, por shkopit të trash, që i kanë hedhë sipër. Ka patur abuzim dhe me goditjen e një zotërie që u godit në kokë. Ata kanë godit vetë demonstruesit, duket shumë qartë aty me gurin nga poshtë. Kë ka marrë gurin kush të rrëzuar një herë e para. Dhe nuk ka patur asnjë mjet të kundërligjshëm siç ka abuzuar deri më sot. Jo, ka disa mjete janë sekuestruar apo jo arsye? Si, asgjë s'është sekuestruar. Po kur bomblat e fikjes gazit, Sprite, Piperi, bomblat e fikjes të zjarfikse që janë. Po, po, fikjes gaz, zjarfikse. Po, zjarfikse, po, janë ato pse mjetet janë mjete të paligjshme. Ato janë vendosur. Ato nuk janë mjete paligjshme, por nuk lejohet përdoren turm. Ato janë për të çu zjarrin, jo për të largu njerëzit. Po, njerëzit kur shëlmohen përdoren mjete rrethanore për të vetë mbrojtur. Okej, atë përballni sulmit, përballni sulmit, mirë, atë zgjidhje. Ai ishte, ajo ishte demokrata ata që u ngjitën me shkallë, demokrata ata që qellu me të dy demokrat në shtëpitë e tyre ishte, pse njëri duhet godiste tjetrin? Pse po? Ai u ngrit me shkallë, me hy brenda. Po. Se kishte derën në mbyll. Kush i kishte ftuar? Kanë ardhur vetë. Ata që ishin brenda, kush i kishte ftuar? Hyr turma? Po ajo përgatitje. Aglej, ata që ishin brenda, kush i kishte ftuar? Ajo prirje përpara me do ta çlirojmë, do ta çlirojmë. Pastaj aty ishte një dhunë e orkestruar e dirigjuar nga ish kryeministri i Shqipërisë dhe ish ministri i Brendshëm. Dhe nga ish oficer të pushtetit të Zotit Berisha, kishte personalitetet Partisë Demokratike që ishin ngritur turma. Turma ishte ndarë mbysh, ata që kryenin veprimet të dhunshme ishin para dhe turma u nda dhe një pjesë e madhe e tyre nuk ju bashkangjet veprimet të dhunshme. Dhe ata kanë derën hapur për të ardhur në Partisë Demokratike. Do ishte gjë më e mirë. Se s'do kishte ndodhur gjë, por gjithsesi, ky është debat që nuk kthehet më mbrapsht tani. Çofim çfarë do të thotë. Ka diçka prokuroria në drejtë. Ajo derë ka shpëtuar nga Gjak Derdhja. Vazhdon hetimi, nuk është se do thriten prap paktën deri në këtë moment e personazhe kryesore, por në deklarimet e tyre ka mos përputhje me realitetin. Çfarë ka thënë Basha, Bardhi, paktën do të kemi të proceduar për shkelje ligji edhe nga këta katër persona që dhanë deklarime. Qoftë s'mundo them tani zoti Berisha, zoti Basha, Bardhi apo Noka, por do ketë procedurë. Nga këta do jeti procedurë. Jo një nga këta, edhe dy prej këtyre do të jenë proceduar. Po. Për çfarë akuzash? Policia ka referuar në fakt edhe me emra zotin Noka dhe zotin Bardhi. Gjithsesi do shikojmë ndoshta brenda janarit se është një dosje që nuk ka nevojë shumë për hetim. Në qartë. Por çfarë do nën kuptonte nëse do procedoheshin? Do humbisnin në mandatet këta dy individ? Jo. Do procedim mund marrë pafajësi ata. Mandati nuk humbet se procedohesh. Jo, dakord, por nëse dekriminalizimi ka ca elemente. Nëse shpallën të fajshëm, rrezikojnë mandatin këta? Jo, nuk e rrezikojnë mandatin. Por akuzat që kanë, nuk kanë vepra penale të cilat hyjnë në ajo kategori e ndaluar e dekriminalizimit. Ndërsa për këtë pyetjen tatë, domthonjë që nëse është ndërmjet Bashës apo Berishës, unë jam e lexoj ke primaret e politikës për zgjedhjet e përgjithshme. Kjo nuk është vetëm ndërmjet Berishës edhe Bashës, kjo është ndërmjet Metës edhe Ramës, po keni arru dhe i faktor të rëndësishëm si që është Erjon Veliaj. Që të më thënë?
Po do me thonë Erjon Velie sot drejton partinë e kryeqytetit dhe nga ana tjetër po s'ka garë për kryeqytetin. Po s'ka garë për kryeqytetin, po si kryetar partia i ka dy bashki shumë të rëndësishme për nxjerrë rezultat ose për të përballë. Vor Rogozhin. Vor Rogozhin. Ah, okay. Vor Rogozhin ka qenë përplasja më e madhe historike e partive kryesore. Dhe pse është Vora bashkia më e rëndësishme sot se sa Durrësi dhe Shkodra? Po. Apo qoftë Elbasani dhe Fieri, ato që kanë numrin më të madh popullor. I rëndë me regjistrën hartën e bashkive, sepse, Vora, për shembull, unë kam djeg 3 herë zgjedhjet në Vor në terren. Po. Dhe nga të vetmet bashki kam pas aty edhe për pushtetin lokale, për pushtetin qendror, që ambasada amerikane, përveç se ka vëzhgus permanent, por ka ambasador i cili vjen 3 herë brenda ditës zgjedhjeve. Në Vor. Në Vor. Në Vor. Po, që i ka qenë nga, nga 60 minuta e LSI-s, po. Jo vetëm LSI-s, ka pas aty edhe PS, LSI, ka pas. Se Vora ka dhe Rinasin apo jo? Jo. Vora nuk ka Rinasin, Rinasi ka fushkruja. Tani e ka marr Kruja, sepse me 61 bashkitë, po Vora ka zemrën ekonomike të Shqipërisë. Gjithë biznesi i madh është Vor. Gjithë zona industriale. Dhe nëse ka një bashki që gjithë politika do investohet për ta marr, është Vora, sepse është bashkia e cila vjel numrin ka të ardhurat nga taksat e biznesit më të larta në vend. Është buza dostrave. Tani po thua, të shtoj dhe Erjon Velinun te këto foto që kanë vendosur. Jo ta shtosh, nuk e heq dot. Nuk e heq dot. Do të thotë Rama, Veliaj, Basha dhe Berisha. Edhe Meta. Sepse 5 veta janë fati tyre luajnë. Imagjinoa ai është kryetar partisë sot për Tiranën. Dhe e vërtet po. Ai humb Vorën dhe Rogozhinën. Është përgjegjësi direkte e tij. Ai fiton Vorën dhe Rogozhinën. Është merit e tij, po thoni. Të shi kryetar partie, ndoshta edhe elektoratit. Është politik, jo të kryetar partie. Po, kryetar një partie është edhe më shumë. Ai është më shumë se sa kryetar partisë, është drejtues politik për qarkun. Eksakt, nuk është për Tiranën, është për qarkun. Dhe këtu ke primaret për politikën kur do hyjnë zgjedhjet e përgjithshme. Nëse Berisha po bën primare për të nxjerr kandidatët, to janë primaret për politikën e madhe. Kemë ndonjë lajm nga Emajta për këtë kandidat apo shpejt? Tani jo. Ai sa tha kryeministri do i dorëzojmë kohë. Besoj se lajmi vetëm doli sot që Rama i preu rrugën në Valdrin Pietrit. Po. I cili nuk do. Jo vetëm Valdrinit, po kur? Edhe deputetëve. Edhe deputetëve të cilët nuk ka deputet kryetar bashkish. Dhe se mund të jetë aty që lën mandatin. Dhe lajmi deputet do ishte që mund të lindë mandatin. Lajmi jo për Vorën, për Vorën edhe e lën, po. Dy gjëra Denis. Se aq sa tha Arseni tani janë gati ta lënë gjithë deputet. Për Vorën po. Dy gjëra. E para për Berisha me, domthonë Berisha Basha. Unë mendoj se për te fakti që për herë zgjedhjet të paktën siç duket janë për qytetarët, ëh, se në finale ata do qeverisën, në fakt në aspektin e luftës politike që po ndodh sot, është vetëm betejë mes Bashës dhe Berishës. Da. Pa diskutim, domethënë Berisha do gjej një parti ose do fusi kandidatët e pavarur. Një sekond, me drejtë Arseni kapi diçka që se kishim vendosur në këtë emision, në rast se PS-ja humb Vorën për shembull, do t'i tërhiqet veshi dhe Erjon Veliaj apo jo? Patjetër, patjetër. Krish pra, nuk që nga kaq e thjesht. Tani po kudo që të humbi. Ose edhe Durrësit. Durrësin e është vetë Rama, s'ka ku të tërhiqë veshin atë. Është vetë. Unë besoj se po s'ka kudo që të humbi. Është drejtues i qarkut Vlorë Durrës Rama. Ah, po me që fitoi dhe zgjodhja të nesër. E kam në kuptimin që Basha dhe Berisha gara mes tyre është dhe jo mes tyre dhe Ramës, sepse e para herë fakti që këta do jenë të ndarë dhe Rama do jetë përballë tyre, ju a ul shanset të dy palëve, pra Bashës dhe Berishës, që të fitojnë bashki. Me përjashtim, kam përshtypjen të Shkodrës, dhe, me pjesën tjetër. Një nga mbështesit e Bashës që kisha para dy nedesh, më tha me këtë situatë, vetëm Shkodrën dhe Dibrën fitojmë ne. Mos harro që Dibra, qarku, mos harro që Dibra, mos harro që Dibra, në zgjedhjet e fundit të përgjithshme. Ku është faktori Gjelal Mziut aty? Për më pak se 300 vota. Jo, Dibra për më pak se 300 vota i jepte Partisë Socialiste mandatin e tretë. Po, e qartë. Nuk është Dibra Bastion Blu. E dikurshme, aq më tepër. Ka element politik aty në Dibra. Kështu që ja do pyesim zoti Hagle pastaj sa bashki. Në këtë aspekt, pa? Lufta është mes atyre dyve. Nga ana tjetër, unë jam i bindur që Lulzim Basha nuk është shkuputur nga berishizmi. Po. Dhe fix na i sjaro pak jo, se këtu është debati. Dhe fiks ajo që ka ndodhur atë ditë të selije Partisë Demokratike, ai blindim nga anë e Bashës dhe pastaj dalja në mënyrë tinzare mbi atë balkonin atje duke goditur ata që pa tjetër ishin përgatitur për luftë dhe ata
tregon që nuk kanë asgjë të ndryshme nga njëri tjetri. Dhe nga ana tjetër, e gjithë sjellja, domethënë, po të shohësh Lulzim Bashën sot, ai përdor gjuhën e Sali Berishës dhe me demokratët. Domethënë, është e pa konceptueshme se si një njeri, siç ka qenë Berisha për shembull, që në një moment të kishte aleat dhe të mbante në krah dhe thoshte Samiri bëjmë punët bashkë, dhe fiks momentin që i dilje përball, thonte fjalën e fundit. Të njëjtën gjë sot Lulzim Basha po e bën me Sali Berishën. E nisi mirë, e nisi ndryshe, tha që unë nuk i hedh poshtë ato vite që kam bashkëpunuar me të. Po. Pra tentoi të ruaj atë respektin dhe do ishte më gentleman ta vazhdonte ashtu, sepse pjesën tjetër se si është Sali Berisha, shqiptarët e dinë, demokratët e dinë, amerikanët e dinë. Pse do ta thotë Lulzim Basha? Për treguar që është si Sali Berisha, që thot fjalën e fundit ndaj atij që ka pasur në kran momentin që e ka përball. Pra fakti diskuri i tij politik, lëvizjet e tij qoftë në skenë, po qoftë edhe në prapa skenë, janë tipike të Sali Berishës si shkollë politike. Pra për ju nuk është shkëputur nga Berisha. Absolutisht asgjë. Një koment shumë shkurt se të kalojmë publicitet. Unë sa është shkëputur apo jo? Unë sa po e thash, po më duhet ta arsytoj tani. Kështu që ta kundërshtosh zotin. Po sigurisht që do të replikoj, kështu që po e pres pas publicitetit. Rikthehemi më njëherë.